ki frik, se ti djemë në Amerik, mbite besës këm dërbeut, se dalin zot ka të dheut, mbite besës këm dërbeut, se dalin zot ka të dheut. Është thënë dhe dëshmuar më se një herë se liria nuk falet, ajo fitohet. Është thënë po ashtu se jo të gjithë e bëjnë betejën me pushk, sepse për fitore duhet edhe arma diplomatike. Dhe për këtë liri të sotme në Kosovë, i falemi veçmas atyre që u flijuan. Por se një mirënjohje tjetër, po aq me vlerë, i takon edhe mërgatës sonë në përgjithësi, kurse asaj në Amerikë në veçanti. Pjesëtarët e saj, edhe më herët, e sidomos në dekadën e fundit, qëndruan stoikisht në mbrojtjen e çështjes sonë kombëtare, me penë, me dollar, por edhe me pushk. Drenicaku Sacir Gashi është vetëm njëri prej atyre që i simbolizon përpjekjet e shqiptaro-amerikanëve. Verën që shkoi, u kthye të thith ajrin e lirisë së Kosovës martire, të cilën si të kthill e dëshiroi dhe për te në Amerikë dhe gjetiu mbi 3 dekada punoj. Zotri Shaq, po si këto dallandyshet që po fluturojnë mbi këtë vend, këtu mbi këtë gurishte, kur ishit para 36 vjetës, edhe ju u kthyet sërish këtu në këtë vend gurishte, ku punohej dikur. A mund të na thoni, cili ishte shkaku pse ju shkut prej këtu para 36 vitesh? Është e vërtetë se këtu para 35-6 vite isha në marrëdhënie pune po këta gurë, të këtë punishtë në gurëve këtu. Në atë kohë erdhi një oficer i lartë i Beogradit dhe pyeti se kush është informier, unë ju paraqita dhe ai më në ram tha se ti do të rrish goditën se të kur të fash më mu. E thash, ju lutem, shok oficeru duke më thonë në atë kohë, thash unë para të gjitha jam civil, jam informier, thëmë, s'kam nevojë të më nejtë goditë. Tha, unë qeshta për punë, tha ti fleta më një oficer të lartë të Beogradit. Thëmë, që se ka artë e ja, thëmë, unë nëni, e shova qënë në ty dhe shtu që nga përshësapi. Ma në pun tani, më veti, tha ti, ata i sigurisht e kanë e kuptu, tha ti je pëjdenicët, thëmë pëjdenicët. Gjëdorin saktët, nuk e dëne këtë regjim. Thëmë, se dojmë, asë jusë nga dëne neve, asë nga që të dojmë ju, dhe kështu, më raj punë për këtu. Dhe prej këtu ku shkut? Për këtu shkum të në Mitrovice, për Mitrovice, kom paset se kom shku në fshatin tim të lindës Dvojnik, ishte një vjesht, dhe atër kishte pëmë shumë, dhe për aty të fillova me mëndu se kam jam mojtë. Kjo shë që e vlovët? Si vendoset që nga këtu të vazhdoni një rrugë tjetër të jetës suaj? Më thonë të vërtetën, masi pak me idhnim dhe u mërzita pak u edhe këtu në katon, më kujtohet ka kanë që shtu ka shtatori i vëndshëm, kishëm pëmë këtu pari, se këtu në këtë fshatin tonë këtu pëmë të kishën një bukurit dhe vetën të vjeshtës, edhe ishim të i vjellë do pëmë që i ruhen pak për dimit pak ma vonë, i thash kënotë të si me Selimes, cilën veç e patë ma parë, i thash oj Selime, a ma përgadit një bukë përgaqe se nesër do të marrë një rrugë, pikon ka deti do dalet i ka molizi. Dhe kështu që vetëm aja e dike se nuk e dike kërkosh, po unë e kisha më në njërë më dollë malzi dhe më kish më shmenja që më shku një botë tjetër. A ishte vështirë një vendim i tillë më marë? Ishte shumë e vështirë. Ishte shumë e vështirë se më paraqeshin disa ndjenja që a thua do të kthehem ndonjëherë në këtë vendin tim të lindjes. Shumë ishte shumë rëndë kam përjetu. Më kujtohet, ma përgatiti bukën, ma pështjeli më një bezë bardhë, edhe një copë djathë, e këti një livadhe këtu, që i quim Gjelbina, e ka qeshmja burojës, e dolla më po graqë, hipa në tren dhe shkova në pej. Kur shku në pej atër, u duke më pritë se autobusi sheki për qakër, heske gjithë natën. Pritëm atë i saat, e morëm autobusin, udhëtum, gati gjithë natën, në mëngjes zbritëm, malzi në Sutomore.
aty për herë të parë e pash edhe betin. Edhe të zbrita në një vend të huaj, zisha kam jamajt, pushova pak, dhe masën e vazhdova diçka si të gjithë tjertët. Pastaj unë njoftova me njerëz, unë njoftova edhe ma vonë në bënëm edhe meq, cilën që e pata rastin edhe u martova me një gru nga fshati Kryth, cilët ishëm u bom bajanak me Fadil Qapriqin, me babajnë e Basri Qapriqit, edhe gjithmonë kujtuha se tani masanena mësova shumë gjona se shqiptarët asajone, sidomos malësorët nga malësia, nga Tuzi, ata u shpërngulshin më të madhe. Edhe unë mësova që ashtu tash edhe unë përshkoj me ta dhe një ditë vendosëm, i hipëm një autobusit, shkum të në rekë. Per reke tani ishtë në vendet saktume, ku duke mi thy ku finin me dole në Itali. Pastaj në Itali sa që ndruat? Për Triestes, na majtën aty një 7 javë dhe gati si të burgosët. Na dajtën për familjes, në pëtëshën ka jeni, nëse kohë nuk zeshëm me thonë që jemi për Kosovës, po të ishimi nga Shqipëria. Edhe ishte qudi se këtë shqiptarët asaj kohë. E të në visët të tjera nuk shku nësë një vend tjetër, por vetëm Amerikën e zërën. Dhe si e përjetut vetën në Amerikë? Ma thonë të vërtetën, kër i kom hi për planit për Romës, e nga që për pjetë, kom thonë, Kosovë të humba për gjithmonë. Por, ma në të mundë kër shkum në Amerikën e bekum, me cëllën që nuk dishëm as ku përshkojmë, Por zërën e këshim dëgjuar. E këshim dëgjuar, edhe kër shkum atje, e pamë se është, më të vërtet është një vend demokratik, një vend maj bukur në botë, dhe tani e nisha vetën shumë të kënaqur se kum dalë në atë shtet demokratik, në atë tempull demokratik botënor. Sa kemi informata, ju nuk ndetet duar kryq, por me njëherë ju përveshët punës. Cila ishtë punat e cilën ju e bët që në fillim? Me thonë vërtetën unë këtu kisha një profesioni si informer. E kisha ndërmend me vazhdu, po ishte shumë e zeshme se gjuhën nuk e disha. Dhe qashtu fillum të punë pak ma të rëndomta, kështu që mas një kuvat shkurt, merë një ide, edhe deshta mi hap një restorant. Kështu që mas 8 muaj ditë që më rinë në Njërk, e hapa restoranin e parë, hiq largë jo për Kombëve të Bashkuara dhe javova emnin Drenica. Aja ishte në nostalgjia ime, po aja emën tani ishte i qëllum, për asyj se i të vova të tonë shqiptarët vishin, ku e pashin në të pyrën Drenica, ku shë këtë, edhe unë njeftëm. Kur në ka haraj për herë të parë aty, u takum me Leon Gashin, që ishte themelusi i balët kontarë në atë kohë, me Recep Krasniqin, me Sajt Kryzim në të tjerë. Pikrisht këtu, në këtë restorant, Drenicaku nga vojniku edhe nisin në thonjza luftën diplomatike të cilën, si që do të shohim më vonë, nuk do të ndalë dekada me radhë. I heard many good things about Sacir even before when I was in Congress because Për Sacir Gashin e pa të dëgjuar edhe më parë fjalë shumë të mira. Edhe në kohën kur isha në Kongres, kisha dëgjuar për punën e tij si afarist e sidomos për restorantin e tij Arkobalena. Po ashtu shumë shqiptarë më kishin folur se ai ishte njëri nga pronarët e parë të suksesshëm të restoraneve në New York, nga i cili kishin mësuar menaxhimin e tyre. Dhe jo vetëm që ishte i suksesshëm në këtë punë, ai ishte njëri prej të parëve që kishte ndihmuar kauzën kombëtare të shqiptarëve. Dhe vazhdimisht për gjithë këto vjet jeni marrë me restorante apo jo? Po tani masat i restoranit pak më bo qefi, shku në punë të marë, masat i ne pa të hapë një të restorant me emnin Trepqa. Edhe kështu që tani fillun shqiptarët në restoranet e mi, i bëjshin takimet, gëzimet, edhnimet, u të bëjshim, i qajshim halët për të tana. Sa keni hapë gjithsejt? Gjithsejt i kom hapë 15 restorante. Me sukses keni punu apo keni pas edhe dështime? Kom pas suksese, kom pas dështime, kom pas nalte, poshtë, jeta që ashtu ishte. Por me thonë të vërtetë, në kur s'kom pas një pretendim që të bëna milioner, po
dikur tani të vazhdua ato të mhin kokë, unë e kisha këtë qëllimin kryesor se çështja të bëj shqiptarët dhe të bëjmë, të nxamë meq Kosovës duke ditë se Kosova është okupuar. You know, it's always great to be with Albanian friends. Last weekend I was with Albanian friends in Detroit, and next weekend I'm going to be with Albanian friends in Chicago. But since I'm a New Yorker, the best place to be with Albanian friends is right here in New York. Po ngrisim zorin nga ky vend I demokracisë së përkryer. Në këtë vend të bekur, ku shqiptarët kanë dhënë po japin ndihmën më të madhe për atë. Dhe kush ka defilu krejt në për ato restoranet juaj? Më duket se sa kam dëgjuar kanë defilu artist, gazetar, politikan. Kanë ardhur në restoranet e mi, tani masani në masi hapa restoran tonë, e kisha një farë ideja kështu minin kryse tani I marsha si punëtor më punu, e ma në fund dhe javon shë restoranet, edhe shkaj këtë të i zgjenu. Shqiptar që vishin. Shqiptar të atyet që puneshin. E tani në restoranet tonë kanë ardhur artista si Richard Gere, Robert De Niro, tani fillon më ardhen të politikës, Congressmena, senatora, me marrë. Bacjadem, ju keni pas kontakte të shpeshta dhe keni vepruar së bashku me zotri Gashin në Amerikë. Çka mund të na thoni? Shikoni, është histori e gjatë të flas për zoti Gashin, sepse kam qenë atje një herë 6 muaj te ai, herën tjetër 4 muaj e gjysmë. Edhe më kanë ndihmuar ai me shumë shok të tjerë, që ta shetis Amerikën, që ta njoh Amerikën, që të zhvilloj aktivitetet të shumta në Amerikë. Zoti Gashi është njeri I cili e ka shpenzuar, e ka shkri krejt pasurinë e vet për Kosovën dhe tash nuk kërkon asgjë për veten e vet. Domethënë është zemra e atij shqiptarit I cili me vujtje mëdha, me mundime të mëdha ka bërë një farë pasuri atje në Amerikë, edhe e ka shkri tamam I përshtatet asaj mbaju Kosovë, mbaju nëna, mos ke frikë se ke djemt në Amerikë, është me të vërtet një nga ata djemt e vërtet të Amerikës, I cili është pika e shqiptarit, është djali I cili edhe merr vesh nga politika, edhe ka zhvilluar aktivitete të mëdha, edhe ka marrë pjesë në krijimin e atij lobit të parë me shumë të tjerë, me amerikanë, me të tjerë, edhe ka vizituar shumë kongresmene të tjerë, ka pas miq të shumë, me vetëm qëllim që t'i ndihmohet Kosovës, që të bëhet e mundur që një ditë kështu si marrin frymëlirisht, që të bëhet e mundur edhe ai të vijë me familjen e vet frymëlirisht. Megjithatë viti vendimtar ndoshta për juve është viti 90 sa e diun apo jo? Po, më të thonë të vërtetën jo. Pej ku kryesën demonstratat të të njëshit. Pej atyit shqiptarët e Amerikës kur s'kan pushuar. Më kujtohet si kur nësat kur ditën për demonstrata dhe çfarë na trojnë ditën neva atje, demonstrat e të njëshit, e zgjun të më edhe Kosovën, po edhe diasporën atje, dhe ne fillum tani me nrue taktikat, fillum momentalisht me lajmëru Kongresin dhe Senatin. Sa kishin informacione amerikanët në atë kohë se çka po ndodh me shqiptarët e Kosovës? Shumë pak se ishte aja propaganda e Jugoslavisë ishte shumë e fortë në atë kohë, dhe kështu që e kanë pas shumë zërë. Edhe fillesën, po dikur këna hasën vështërsia dhe matë më vaj, edhe pak ma vonë. Kështu që në filles e këna pas shumë zërë me bindë një Amerikanë, se ishë propaganda fort, ata theshin se I kanë të drejtë, por neve nuk po shumë kërë. Edhe muneshëm me më të regu Amerikanëve se çka pëndonë në Amerikë. Çfarë forma shfrytëzuat për të informu? Forma e parë ishëm bëshëm demonstrata, pa në Kombet Bashkuar, pa në Shtëpisë të Bardhë. Njëherë filloj shumë pak, po shkajshën gjithmonë të I rritë të I shumë. There was a wonderful cry, and it was USA. Kjo ishte një brohoritje e mrekullueshme për Shëvat. Më lejoni të them se çfarë duhet bërë do mos Shtetet të Bashkuara të Amerikës. Jugosllavisë duhet thënë se Amerika nuk do t'i jap ndihmë pa lirimin e Kosovës. Prandaj, brohoritjet tuaja kanë kuptim dhe thonë se pa liri dhe demokraci për popullin e Kosovës, Shtetet e Bashkuara nuk do t'u japin ndihmë dhe do ta pengojnë secilin që do të përpiqet të jap ndihmë Jugosllavisë.
So the cry must be that without freedom, without democracy for the people of Kosovo, that the USA will not give aid to Yugoslavia, and we stand united in that purpose, and this senator will fight any attempt to give aid to Yugoslavia. Sot nuk janë të vuar këtu për herë të parë gjithë këta shpirtrat e emigracionit shqiptar për të protestuar që t'i ndalit turit bishës e egër e të tërbuar të Ballkanit. Serbisë hegemoniste, e cila me djallëzit dhe komplotet e veta shoviniste, po mundohet tani sa vjet ta shtyp, helmoj, vras, torturoj dhe eliminoj nga erat e demokracisë dhe çdo e drejt njerëzore njëri ndër popujt më të vjetër të Ballkanit dhe të Evropës në përgjithësi popullin shqiptar të Kosovës. Ky popull heroik nuk ka kur për të dorëzuar para terrorit shtetëror dhe komploteve serboruse, që po ja kurdisin tani 10 vjet pa ndërprerje këtij populli kreshnik të Kosovës. Shovenizmi serbomadhe ka gjakosur rënd Kosovën dhe me qëllim e ka krijuar një situatë të tillë tepër të rëndë. Pra, tani mbar bota e ka të qartë se Kosova, i madh e i vogël, mësë 10 vjet i ka mushkërinë të mbushura plot helm nga gazi lotësjellës e helmus i policisë sërbe, e cila pa fije turpi njerëzor na i ka mbushur sa e sa herë me kësi gazi helmus, dhomat e universitetit tonë në Prishtinë, konviktet e studentëve, dhomat e spitaleve, t'i vras njerëzit dhe fëmijët para dyrëve të shtëpisë vet, biletë fëmijët e mitur, vetëm si i ka ngritur 2 gishtërinjtë të demokracisë. I tell you, the winds of freedom and democracy are sweeping the whole of Eastern and Central Europe, and they will not stop at the borders of Kosovo. When I was in Kosovo just a few weeks ago, my car had trouble making the last few yards to the main hotel of Pristina because it had to drive through mountains of flowers that the men, women and children of Kosovo threw in front of the car, demonstrating their commitment to freedom and democracy and their friendship for the United States. Kosovë, o guri mermerit kalas, Kosovë që sërpis të hiqet sa das. Kosovë rrethi argjendit këti vendi, që si e shpil në bjesh në kermendit, dhe gjithë shkenarën tok të Bajramcurit, që kur s'mut preku, pa gjak në ati burit. Elen gramosin e ngjitesh në fogon, ku kris me qoqizit hala po shton, në Adriatikën Karaburun, ku djemë të labris u trembër kur. Për ty, Kosovë, shumë Shqipe kanë ra, dhe gjaku i tyre hala nuk është ta, kush la nan e kush la fmi, kush la nusin me dur në gji, por kur se pa jetën me mërzeti, pse nan e babi kina në kufin. E kush nuk e njef kufinin babë nan, a i do t'i bjerë armikut ndërkam, ti dorëzoj shpatët, ti dorëzoj dorën, ti dorëzoj prakun, ti dorëzoj kurorën, ti dorëzoj shpi, ardh dhe zall, dhe do t'jetoj si vdekur ndërgjall. Po çka është bama nuk do t'bahet, kush t'keti natë, le tretet e thahet, e le ta muloj turpi, hija e poshtërsis, Kosova, Kosova Milošević, është tokë e shqiptaris.
Dhe tjerat forma, keni shfrytzuar letra, keni shfrytzuar njerëz që keni dërguar apo si? Unë thash përpara në të nishin isha me atëherë unë njeftu me doktor Ramadan Gjem. Edhe kështu që vendosëm të nestrit, vendosëm diçka më vonë. Të nishin, i morëm e qumë 500 telegrama, sa atëherë nuk ishte faks, e shkum në një post atje, i paguma të tolla, tash nuk du më thonë sa kanë kushtu se s'ka rëndësi. Edhe kështu që nestrit çdo senator dhe Congressman e ka pas përpara në tavolinën e punës se çka po ndodh në Kosovë. A pat efekt kjo? Ka pas shumë efekt se masanena na telefonation, na tregoni pak më përsapën çka po ndodh aty. Sa kishit për krahjen e shqiptarëve të Amerikës përkatësisht misionit diplomatik shqiptar në Amerikë në të kohë? Në atë kohë, misioni, më thonë vërtetën, edhe para demonstratar ne kishim një marrëdhënie, se unë harrova mu tregu përpara, kur shkum në Amerikë atje mas disa kohëve patëm kontaktu me misionin shqiptar, pra në Kombët Bashkuar. Edhe për atë kohë, për neve kosovarëve ne kishim një opinion, kishim një dashuri për Shqipërinë. Ma në fund nuk na dul ashtu që shkëna me nuk. Por ma në fund na kishim dashuri edhe unë për vetën time me shokët e mi ishim shumë të gëzu, shumë të knoqëm se bënëm kontakt me shtetin nam. Kishim për kraje, po ata nuk gëzeshin bashkë shumë më na për kraje, po indirekt më që ashtu marrëshim disa. Bëjshim disa takime, më kujtuat ku ka pasur dhe ai Nastonesti, ai sekretari i punëve të jashtme të Shqipërisë. Ne përshin dhe film atje për arritjet të Shqipërisë, ne u gëzeshëm gjithmonë. Po tani dalim kështu të lidhja qytetare shqiptare amerikane, cila aja për mendimin tem ka lu një rol, edhe është një histori shumë e veçantë për diasporën shqiptare në Amerikë. In 1989, when we formed the League, Më 1989, kur u formua Liga, Gashi ishte i gatshëm çdo konsultonte me mua. Më shoqëroi në Gjenevë, në Kopenhagë gjithjiu, sepse ishte shumë interesuar të ndihmonte çështjen kombëtare. Në sajet të kësaj lige, ju edhe për herë të parë dërguat në Kosovë një kongresmen amerikan, Tom Lantoshin atëherë apo jo? Tom Lantosi, edhe para Tom Lantosin, edhe DioGuardi ka ardhur, edhe Tom Lantosi, po e Tom Lantosit ishte shumë e lidhur në është pak histori e gjatë, nuk di sa do të mujna më shkuan ena. Në 1988 besoj, ato të shtatën më s'paqarru. Herën e parë u takum me Congressman Tom Lantoshin. Kishim një intervistë ku ishte aty e zari i Amerikës. Pas tana biseda, ai Tom Lantosi po thotë se kjo është Amerika, kjo është demokracia. Për shembull, zoti Gashi ka ardhur pe Kosovës, ka fillu një punë të rëndëmt, sa dëshpranari 4-5 restorantave, edhe ishte lavdat për mua. Tani nërmjet kohës, neve ishëm danje në nënë se për Shqipëri nuk falshëm shumë se në mëneshëm se është shtet sovran, nuk deshëm ju përzi, por për Kosovën, gjithmonë deshëm Kosova është okupu. Nërmjet ati takimit, a i shfaqe një dëshirë, thot, dëshira jame, thot, me më dhe njëtën tem është, thot, që më shkel koma një ditë në Bulevardin e Tiranës. Unë edhe po qeshi kur pisha, më nova, thash mos po dhe më shku me qizme dikun, ashtu që shmëndeshin atëherë. Aja kuptaj dhe, për qafoj, tha, jo, zoti Gashi, tha, unë një miku i shqiptarë, unë dëshiraj më shku me vizitu, mi pa popë në shqiptarë. Atëherë na, se tashme përpare, kishim dhe lidhje kështu, me misionin shqiptar dhe unë o zotësova e thash, tapi besën se koma jote e parë ka më të shkelin në Shqipëri, edhe ashtu ndodhi. Para se të shkonte në Shqipëri, Tom Lantosh i shoqëruar nga ish kongresisti Joseph DioGuardi i bëri një vizitë Kosovës. Ishte kjo hera e parë që një zyrtar kaq i lartë amerikan njihej më përse afërmi me hallet e shqiptarëve të Kosovës. Fotoja tregon edhe çastin kur zotrinjt i dorëzojnë Adem Demaçit ftesën për vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A ju kujtohet në ndonjë rast ku keni marrë pjesë së bashku në këto aktivitet? Shumë raste ka që kemi marrë pjesë së bashku, shumë raste me bordet të shumta. Më kujtohet rasti kur e kemi përgatitur
takimin e krejt komunitetit atje, me kishën katolike, me xhami, me të gjitha, se atëherë kur shkova unë kishte veç filluar paka shumë të bëhe një farë damje, do farë partishe, do farë tjera sede, kur isha unë bashkë me Gashin, me të tjera, rritëm që t'i bashkojmë të gjithë në një vend, edhe të bëjmë demonstrata para Kombeve të Bashkuara, edhe të takohemi rreth tavolinës, edhe të analizojmë shumë probleme, edhe të veprojmë së bashku, kështu që ka shumë aso takimesh të cilat nuk mund të ndaj asnjë përveç e veç, sepse kam qenë atje gati një vit te Gashi. Also, another interesting connection. Sacir Gashi Është edhe një lidhje interesante me Gashin. Gruaja e tij, Mësherefja, është motra e Masar Krasniqit. Nëpërmjet të Sacir Gashit, unë njoftova me Krasniqin në Zeland të Re dhe qysh prej fillimit ai ka qenë në krye të degës sonë në Australi dhe Zeland të Re. Do thotë këtë kontribut për ligën tonë e ka sjellur vetë Gashi. Kur e patën bra e në Berhadrin, në Bruxelles, ne krysia e labit të organizumja 3-4 vetë në cilin isha unë, DioGuardi, Denderti, është një pejdibër, si që li ka kontribu shumë, dhe Red Gjakli, morëm aeroplanin dhe shkum në Bruxelles. Aty bënëm kontaktet e para me diasporën shqiptare në Evropë. Dhe kështu që e në Berhadri, lese na kishte bashku atërë për zjalli, për na bashkoj ma shumë edhe për zvudekruj. Ati bëm kontakte shqiptarët dhe u lidhëm dhe bënëm demonstratat forta. Të të noni këshim që disa njerësja, Eva Brandli, këshim që në Gjeneva atje, edhe kështu që fillun kontaktet e para dhe me Evropë, me Parlamentin e Evropës, u takum me ta njerëz, e shpjegum gjendjen e Kosovës. I remember when Enver Hoxha died, I was invited. Më kujtohet, kur vdiqen Verhadri, mua më thërën djali dhe nëna e tij. Se bashku me Gashin ne organizum demonstrata në Bruxelles. Kjo ka ndodhur me 1990, para së të vija me Tom Lantoshin në Prishtinë. Sacir Gashi më ishte pranë në Bruxelles edhe kur dhash eulogjin në varrimin e Enver Hadrit. Pas Bruxellit, Gashi dhe të tjerët mbajtën fjalën e dhënë kongresistit Lantosh dhe e bën të mundshme vizitën e parë të një zyrtari amerikan në Shqipëri. Une, Red Gjakli dhe Bruno Solimaj, Denderti e këna prit në Shkodër Tom Lantosin dhe e këna shoqëru kretë për 3 ditë vizit që ka ishte. Aja vizit u bëjtë e sapë se ishte vizita e parë, një kongresmeni ka të zyrtar, absolut, në vizit për herë të parë në Shqipërinë atërshme. Dhe sa kishte efekt kjo vizit pastaj në çështjen shqiptare në Amerikë, në trajtimin e çështjes shqiptare në Amerikë? Këtu ishin disa mendimet ndryshme. Dikush të se kena bo mirë se kena shku, disa të ishin jo, po neve shkum me qëllim se atër komunizmi veç ishin hullat rajt, dhe ne shkum me një porosi që të thojmi. Dëshira jo në komunitet shqiptarë gjithmonë ka kanë që Shqipëri mos delët gjak. Ne shkum me atë porosi një par mënyre, se s'më shumë o thonë këtë bashkë drejt, por një par mënyre që dëshirojmë, ne jemi shqiptarë atje për 10 milioni që demokratizohet, ti bëjmë marrëdhëniet me shtetin më demokratik në botë. Na fillum e dëshireshëm që të bëjmë orë ndërmjet Shqipërisë dhe Amerikës dhe kështu dhe matë punë të ndodhë. Gadi Nikos ishte atëherë që formuar edhe Lidhja Demokratike në Kosovë dhe atëherë kishit edhe një dëshmi që organizuat në Kongresin Amerikan bashkë me Serbët. Si u ndat në atë dëshmi? Këto dhe më shku pak ma tepër, pak ma mropa. Më kujtohet ishte të nënshë. Kisha katolike diasporat shqiptare në Amerikë e patir Zotin Rogova me Angel Sejdën që të vinë për ligjeratat i për Bogdan. Dhe kështu që here e parë, po aty ishin paracit, ne ishim Liga Qytetare Shqiptare e kishte marrë një haftë madhe dhe bëshëm sukseset më raja. Arritshëm, tani neve në erdhen disa gjona kështu pak kështu që mos takoni ma ta njerëz, se ata i kanë pasaporta dhe Jugoslavë nuk janë të përshtatshëm ju mu taku. Mirë po ma në fund punit, disa e kryesisë labit nuk shkum. Gati asnjë. Po unë u punovat meset dhe i thash një shokut tim Bruno, thëm, këna bo keqës këna shku. Unë dhe të shkoja dhe të flasë më Rogovën.
unë do të flas pak më rrotlla Dronicës. Edhe kështu ndodhi. Ishte ardhur në kafet e tij së di Bityçit, që li ai kishte rësojnë nëse kohë. Dhe ai më thotë urgova thotë me Angel Sejden jam këtu që se dëshironi të më marr hajde. Na vendosëm me zotin Bruno dhe shkum, dhe tash nuk më kujtohet, fola disa fjalë, unë e pash se munja me vesedu me tjerë. Dhe kështu që, ma në fund, ishte hera e parë që unë njoftova me zotin Rugova edhe me një delegacion në ashtu të Kosovës të asaj kohë. Kur ma në fund, situata po nrohet atje, ndëgjum se u bishin disa progrese kështu nga çështja kombëtare, u bëshin të ndresa, domthon, çka folshëm sa duhet të nestra u bëjke mësme. Kështu që Liga Qytetare Shqiptare filloi me aprovu rezolutat të para në Kongresin Amerikan. U tregoj shumë amerikanëve se çka po ndodhe. Një ditë e vendosëm që të bëjmë një dëshmi në Kongres në Washington dhe i ftuam krejt, si të thëmë ata intelektualët, ata udhëheqësat atje të Kosovës këtu i tonë, vendit tonë dhe kështu nuk më kujtohet, më duket dikon ka 10-15 që ishte dhe Ibrahim Rugova dhe kështu i pritëm në Washington. Atë dëshmi e udhëheqëske miku i shqiptarëve Tam Lentosi, ishte presidenti ynë Gjazep DioGuardi, e aty nga ona sërbe kështë ardhë ai Qosic, ai Dobrica Qosic, dhe kështu që ne shqiptarët ishëm një nënon, ata një nënon. Dhe kur fillun argumentet, në filles këshëm ndjenja se do t'i mujmi sërbë. Dhe kështu që edhe i mujtëm sërbë, ata dulen kështu të këritën për aty. Karen, yes. Have you discussed with Mr. Lantos, or are you familiar with the guidelines? For permitting me this opportunity. I want to commend Congressman Lantos and Congressman Porter, the co-chairman of the Congressional Human Rights Caucus. Ajo që po ndodh në Jugosllavi mund të ketë pasoja të rënda edhe për shtetet përreth. Disa politikanë në Jugosllavi ende udhëhiqen me pasionet e errta nacionaliste dhe nuk i respektojnë parimet e barazisë politike dhe ekonomike të popujve. Kjo dhe mos trajtimi i barabartë të qytetarëve shkakton dhunë. Pikrisht kjo po ndodh në Jugosllavi. Politikanët e papërgjegjshëm kanë nxitur dhunë ndaj qytetarëve shqiptar, po ata lider serb kanë kufizuar autonominë politike të Kosovës. With a strong possibility of instability. Very pleased to be here and privileged, and I apologize that I am not going to be able to stay, and I thank you for accommodating. Falenderoj senatorin Dol që ja tërhoqi vëmendjen Kongresit për dhunën që po ushtrohet në Kosovë. Administrata e Shteteve të Bashkuara nuk duhet njëkohësisht të qëndrojë në dy rrugë. Njëra se gjërat po shkojnë mirë dhe tjetra që flet se të drejtat e shqiptarëve po shkilen në mënyrë sistematike. Kur janë në pyetje të drejtat e njerëzit, ne duhet të jemi të gatshëm të veprojnë aty ku na thrasin. I believe Americans will be generous unless they feel their support is being used to prop up tyrannical regimes. SBA duhet të veprojnë kurdoherë që kërkohet ndihma e tyre për të përmbysur një regjim antinjerëzor. Të përgosurit politik ende derdhen e përburgjet jugoslave. Në Kosovë shqiptarët po vriten. Disa shqiptarë që kanë psuar dhe për këtë janë thirrur të dëshmojnë në Kongres, regjimi jugoslav nuk i ka lejuar të lëshojnë vendin, për ta bërë të pamundur njohjen e tragjedisë njerëzore. Prania ushtarake, dhuna, keqtrajtimet e arrestimet në Kosovë përkujtojnë qëndrime etnocentrike, të cilat nuk kanë vend askund në Evropë dhe në asnjë shoqëri. I have to thank the real freedom fighters today, my dear co-chairman. The people who died. Now, dëshiroj që në fillim të falenderoj të gjithë luftëtarët e vërtet për lirinë e Kosovë që psuan nga regjimi jugoslav. Janë me qindra të vrarë e të vdekur në Kosovë, por të dhënat e hollësishme për vrasjet është vërtet të sigurohen në Jugosllavi. Por të fillojmë me 27 vrasjet e dokumentuara gjatë demonstratave të të-nënshit. Pas kësaj, në janar shkurtin e këtij viti, kemi edhe 34 raste të tjera.
Mos t'i harrojmë vëllezërit Gërvalla të vrarë me gjakftofësi dhe Enver Hadrin, aktivist për të drejtat e njeriut. Të gjitha informatat flasin se në këto vrasje ka gish shërbimi sekret sërb. Edhe gazetat dëshmojnë se terrori shtetëror sërb është shumë i pranishëm, jo në Moskë, por mu në Beograd. Duhet do mos të bëjmë diçka. Duhet të dërgojmë për këtë një sinal të fuqishëm. Për këto kam shkuar të dëshmojnë në Gjenevë, por kur kam mbajtur fjalim atje, jam detyruar të veshi këmish antiplumb, sepse kam qenë i kërcënuar. Në Gjenevë kam shkuar të ofroj 34 dëshmi të mbledhura nga Enver Hadri, të cilat për shkak se u vra, nuk arriti të dorëzoj përfaqësuesit special për të drejtat e njeriut pranë OKB-s. Këta 34 emra i kishte gjetur në xhepin e bashkëshortit dhe mi dha gruaja e Enver Hadrit, dhe siç thash, i kam dorëzuar në OKB në këmish antiplumb. Aktivisti Pjetër Ivezaj, i cili kishte organizuar një demonstrat në Amerikë, 5 vite pas është arrestuar në Jugosllavi nga UDB-ja, e cila mbante në duar fotografinë e tij. Është dashur një dëshmi e gjatë në Kongres për ta liruar nga burgu. Shkurt, në Jugosllavi ka apartheid, dhe kjo ndodh pikërisht në Kosovë, ku shqiptarët e kanë mandelin e tyre, Adem Demaçin, i cili i kaloi më se 27 vite në përburgje. Falenderoj edhe këta luftëtarë, të cilët ndonse të kërcënuar erdhën të dëshmojnë nën mbrojtjen e FBI-t. Qeveria duhet të ketë një qëndrim më të fortë dhe të zmbraps këtë që po ndodh në Kosovë. Falenderoj edhe gjithë ata demonstrues që ndodhen jashtë, të cilët më dëgjuan dhe nuk penguan këtë dëshmi, me çka ata treguan se kush është terrorist. From South Africa, or at least it's going. And Yugoslavia has a Nelson Mandela, or at least the Albanians have, Adam Damace, who was in jail for over 27 years. And Nelson Mandela was released before even any talk of releasing Adam Damace occurred. So I have to thank those freedom fighters that died, and I have to thank the 15 that flew here just in the last 2 days from Kosovo. And believe it or not, threats have already been received. There are security agents and FBI agents back there. Some have to travel in bulletproof limousines already. It's the truth. Përballë fakteve të kongresmenëve dhe senatorëve që i pam dhe dëgjuam, thot zotri Gashi, përpjekjet e delegacionit serb në krye me Dobrica Ćosićin dhe priftrind Artemije, Jeftić e të tjerë për t'i hedhur poshtë ato ishin të kota. Nuk u ndihmoi as përkrahja e pa kompromis e kongresistes me prejardhje serbe Helen Delić Bentley. Në kongres atje ka pasur një rol kryesor Luleta Pula Beqiri, e cila me dokumente gjalla para kongresit dalë me dokumente çka po ndodh, çfarë gjenocidi, çfarë pa drejta është bëhen në Kosovë. Do të më vinte mirë po të jetë mundur që fondacioni t'i parashtroj këto dëshmi plotësuese për shkeljen e këtyre të drejtave që i përmenda. I will be glad to present the Honorable Congressional Human Rights Foundation with the following evidence that would support my presentation. Një numër fotografish të njerëzve të goditur nga dhuna brutale policore, një incizim në videokaset të një vajze të helmuar 18 vjeçare dhe pasojat e helmimit të saj, të cilën e solli nëna e saj, antare e shoqatës tonë. Një raport mjekësor për kronologjinë e nxënësve të hospitalizuar në Kosovë. Raporti i konziliumit spitalit në Prishtinë, lidhur me simptomatologjinë e të helmuarve, i nënshkruar edhe nga mjekët serb, të cilët pastaj hoqën dorë nga ai. Incizimi në videokaset të vrasjes së 17 vjeçares Ylfete Pumolli nga Podujeva, që është prezantuar në ditarin e televizionit Prishtinës, ku shihet vrasësi, ndërsa në raportin e gjatë, të cilën e dha Këshilli Ekzekutiv Federativ lidhur me këtë, thuhet se është vrarë në rrethana të panjohura. Një numër deklaratash rënqesës të fëmijëve dhe grave të familjes së bastisur Gubetinin nga Nedakovci, të cilat kishin me qenë të mira për rubrikën besuat ose jo, kjo ngjan në Kosovë. Mbi 70 deklarata të nxënësve të helmuar që ju dorëzuan shoqatës, si dhe fotografitë përkatëse. Dhe në fund më lejoni të shpreh kënaqësinë dhe konsideratat tona për vullnetin e gatishmërinë e juaj për të na dëgjuar dhe të themi se shpresat tona të mbetura për zgjidhjen e problemit të Kosovës i mbështesim në veprimin e presionit ndërkombëtar. I samo još jednu stvar. Čula se nekoliko pitanja ovdje i ukoliko bude vremena, ja sam spremna da na njih dajem odgovore, ako ste vi spremni da me saslušate. My final comment is that my final comment is that the questions that have been raised here in this hearing and that have been
addressed to us. If the honorable auditorium is ready to listen, I will be ready to answer. This hearing is adjourned. Edhe kjo ishte fitoria më e madhe juja? Fitoria më e madhe dhe kur nuk e harraj, se aty ishte një festë e madhe për shqiptarët e Amerikës. Edhe tani aty u bën kontakte dhe më të mëdha. U kthyem atje në New York, e bënëm një darkë që nuk mbahet men, ishëm dikun ka mas me të pru 2000 vetë në nshatën hotel, kishin ardhë me senatar, me mishti kishim thirë aty, diskutun të tonë. Po mund kujtohet shumë mirë në diskutim i Recep Qosës, i cili dul para popullit dhe tha, o vllazër, o shqiptarë, thot ju e të shut venin e ju, thot se s'kishit liri. Më dhonë liri, na s'kishim as për veti. Let him have it in Albanian. Let's see. Yeah. Si qumë na yve e dini që unë kam 75 vjetë këtu në Amerikë, ish një 4 vjeç kur erdha në Shqipëria. Kur prindrit tonë edhe panoli kur s'na la që të haronim Shqiprinë edhe shqiptarët në botë. Po, tër jetën time, një demonstrat si kjo, kur se kam parë. Recepi këtu kur foli, na tërnditi. Ato fjalët që përdorte dhe Fanoli në kohët e shkuara. Edhe ajo vjershe Fanolit në kohën, që theshte, baju neno, mos ki frikë. Ajo kohë, ma atë kohë, Fanoli e tëndite, po jo si Recepi i beri, sot këtu. Sot jemi shqiptar, edhe cana, si folësi tuaj, është shqiptar në Korqa. Po të gjithë edhe unë sot jam kosovar si yve. I give you Papas Antonio Bellucci. Roft Kosova Republike. Kjo është hirma e të gjithë arbreshvet, ashtu si është hirma e të gjithëve të New Yorkut, shqiptar, e të Chicagos, të Detroit, të Philadelphis, ku do është një shqiptar i ndershëm, sot është për një republik kosovare.
falenderoj Josef DioGuardi, që e njoha të katun të ti arbresh, të një dit ku a i vene i ture kërkuar gjurmat e atit të ti, e mames të ti, e atje të ka i katund që thuhet katundi, atje na u tëkuam, atje na u pustim, atje na u përfeqësua. E sot, me ftesën e lidhjes shqiptaro-amerikane, në të cilën jam edhe u pjestar i nderit, jam këtu sot, zëmër me ju, zëmër me aspiratat e Kosovës, zëmër me universitetin e Kosovës. Po, edhe jam këtu në ëmër të peshkut tim arbresh, në Hungro, Ercole Lupinaci, ashtu si dini, në Kalavri, pastaj 500 vjet, jetojën arbresh. Ashtu i gjallë shpirti arbërit, ashtu edhe këtu, në New York, ka të ronjë për qindra vjet, shpirti i Kosovës, Republike. Edhe ishte çudi se këtë shqiptar të asaj kohe, e të navisët të tjera nuk shkuan në asnjë vend tjetër, por vetëm Amerikën e zgjerrën. Mas 8 muaj ditë që më rinë në New York, e hapa restorajin e parë, hiç larg jo pe Kombëve të Bashkuara dhe javova emrin Drenica. Ai ishte nostalgjia ime, po ai emën tani ishte e qëllum për arsye se i të vova të tonë shqiptarë vishin kur pashin të pyrën Drenica, kush o këtë, edhe unë njoftëm. Ai ishte njëri prej të parëve që kishte ndihmuar kauzën kombëtare të shqiptarëve. Por më thonë të vërtetën, në kur s'kum pas një pretendim që të bëna milioner, po dikur tani të vazhdua ato të mhin kopë, unë e kisha këtë qëllimin kryesor se çështi të bëj shqiptarët dhe të bëjmë, të nxamë meq Kosovës, duke ditë se Kosova është e okupuar. Zoti Gashi është njëri i cili e ka shpenzuar, e ka shkri krejt pasurinë e vetë për Kosovën dhe tash nuk kërkon asgjë për veten e vet. Kështu që në filles e kena pas shumë zërë me bindje Amerikanë, se ishtë propaganda fort, ata theshin se i kanë të drejtë, por neve nuk po shumë kërë. Cil tjetër prej veprimtarëve kosovar keni njohur në Amerikë dhe cili është kontributi i tyre? Kosovar, më thonë të vërtetën, ka shumë që kanë kontribuar. Janë, është ai
Hari Bajraktari, me gjithë se pak ma vogun, po ka kontribu shumë, jem vllazit Osmani. Por kontributin më të madh, kështu që e kanë bën malsort. Është një Vasel Tomi Vezaj, është Gjan Gjek Lekaj, është gjetësinishtë që ka pas një radio, se gjithmonë unë mendoj që ai ka kontribu mas shumëti. Tani neve harrum me thonë se e kena pas për muni shëqat me emnin Isuf Gërvalla. Aja ishte zidz. Këtu në syte aty në sërbe ka kontribu shumë. Në kam bashkan zitën për demonstrata. Kena punu së bashku. Me fjallë tjera, çdo shqiptar i Amerikës ka marrë pjesë. Ka kontribu asa ka pas mundësi. Një kapitull e veçantë e aktivitetit të shqiptarëve në Amerikë është shënuar në fillim të viteve të 90-ta, kurse bashku me intelektualët e ftuar nga Kosova u bë pajtimi i 13 gjaçeve, 2 plagëve dhe 28 nga tresave. Në solemnitetin përfundimtar të mbajtur në New York, mori pjesë edhe nëna e DioGuardit. Shkurtimisht, dy nga miqit me Sakirit tonë, profesor Qede dhe profesor Krasnikin, sepse nuk kemi kohë për të bëjmë gjaka. Profesor Qede, si kur se dini, është bërë një simbol sot në Kosovë. Ajo që i bëhet në Kosovë nuk ka shpahë me njëherë ma parë, hynë kohën i Skënderbeu, kur princit shqiptarë dhe armënjanë, mas marrëveshjet e tyre u bashku dhe fillu luftet kundër turkut. Profesor Qede është shumë i njohur në vendin e Portoj, nuk ka shtat në Kosovë që nuk ka vizitu. Shkrimi e tij lexohet aty dhe janë bën objekt inspiracioni për shumë të rinj shqiptarë. Profesor Qeta do të flasë dy fjalë. Qëllimi ka qenë një afrim i të gjithë shqiptarëve, kudo që të jenë ata. Ndoshta në të ardhmen do të shkojmë edhe në Gjermani e në Zvicër, ku edhe atje ka raste gjakmarrje edhe konfliktesh midis familjeve të ndryshme. Shfrytëzuam rastin që bashkë me ndjenjen e tolerancës, e bururisë, e fisnikërisë që u shpreh në pajtimin e gjaqeve, t'i afrojmë njëkohësisht të njerëzit, t'i afrojmë njerëzit tuaj. Ky aksion duhet të ishte aksion, ose si i kemi quajtur me vonë lëvizje gjithë popullore, i afrimit të njerëzve. Jo vetëm për çështje gjaqeshe, e konfliktesh, e ngatresash, por edhe për një afrim të përgjithshëm që sot më shumë se kur na është i nevojshëm neve shqiptarëve, kudo që të jemi. Përtim për Kosovën. Toka jonë e mirë, toka jonë e pangojë, do të shtrylli fjallën gjerësa gjakt pikojë, të flasën nga gjaku, pastaj fjallës sime t'i vijë ere gurit, ere farës sëmbime, të hepohem me ty mbi valet e gjdo shtërngate, të bëhem një grusht të dhe i mirë i aresate. Ju shpeti të të plotoni për Kosovë. Sa do të dëshiraja që edhe të vi me ju, që t'i vi një herë, anë për te i dërmicës time, të knoqen me hirë e ranë të blinit plak në fund të borit të shtëpisime. Por jo vllazër, nuk do të vini, as kësaj rrave. Kemi punë të rëndësishme për të kryer edhe ne këtu. Pra shumë
Para shumë vite shkuronisa për Amerikat botë, mendova se humba për gjithmonë Kosovën time. Vitet kalojnë dhe dëshira për ta, jo vetëm që nuk zvoglohet, por ajo vitet për ditë më tepër. Këtë po thëmë se ne do të vimi me lirin zbashku me vallën e madhe të kashnikëve të cilët unë dhe moshatarët e mi do të lozim një ditë mund në mes të zemrës të Kosovës. Në një kohë erdhë një farë ideje që do të formohen në ndeg të lidhjes demokratike. Më thonë të vërtetën, për formimin e degëve lidhjes demokratike, unë me shokët e mi, kur thëmë unë s'kom kem vetën aty, po kom shokët të cilët kam punu shumë, vendasëm këtë ide që të përkrahëm dhe të formojmë në ndeg në krye me Ali Aliu. Kështu që në ndeg të fillun të formohen mund në restorantëmi. Dhe fillum në formu aty dhe mu më propozohen si kryetar të në ndegës më natonit. Dhe din dertin e zgjedhen për kryetar të ty në 3 shteteve të LDK-s, është Kanarika, New Jersey dhe Njërë. Për vetën time, mas 15 dite, e pashtë se kumë gabu. Dhe lash dorheqe, se aty paraqitën disë, e pashtë se me formimin e lidhjes, në ndegëve të lidhjes demokratike, fillaj të zbehet puna e ligës. Puna e ligës. Kështu që fillaj të zbehet, po në nuk e lejum që të zbehet. Kështu që tani u përqendruan më shumë plene. We went down to Houston yesterday, where the economic summit of industrialized nations are meeting. Dje kemi qenë në Houston, ku është mbajtur samiti ekonomik. Gjo DioGuardi dhe unë kemi qenë në press center dhe në takim me delegatët e samitit, ju kemi treguar për Jugoslavinë dhe ju kemi thënë se derisa në Kosovë nuk respektojnë të drejtat e njeriut, popujt e Perëndimit nuk do t'japin Miloševićit asnjë qindark ndihmë. Pa e parë demokracinë në atë vend nuk do t'a japim asnjë dinar ndihmë. Dhe kjo porosi është dëgjuar mirë e qartë. Mund t'ju them se në Kongres nuk do të kaloj asnjë paketë ndihmave humanitare derisa stacionet radio-televizive dhe gazetat nuk kanë liri shprehje për të drejtat e njeriut. Mesazhi që erdhëm t'u përcjellim këtu të gjithë së bashku është liri. The message about human rights that we're all here to say today. The message is freedom. Freedom, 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 freedom. We met yesterday. We convened a meeting at the highest levels of the State Department. Dje pashtu kemi pas një takim në institucionet më të larta të State Departamentit, përfshirë zyrën për të drejtat e njeriut, lindjen e mesme dhe zyrën e sekretarit Eagleberger. Në debatin e mbajtur, ato e shqyqojnë një politik të kthimit nda Jugosllavisë, por ne u themi që ta rishikojnë këtë, sepse të gjithë janë në vështrimin e Kongresit. USA! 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 Secretary Baker has outlined Sekretari Baker I kanë nënvizuar 5 principe dhe thot se nuk ka ndihma për Evropën juglindore derisa atje nuk vepron. Ligjshmëria përkatëse, administrimi I saj, mbikëqyrja të drejtave të njeriut, decentralizimi ekonomik. Ai ka përmbushur ndonjërin prej këtyre kushteve Jugoslavia? Jo. Kjo porosi ka për të përhapur qartë në të gjitha vendet. Pas një jave mbahet një seminar për State Departamentin, për të gjitha njësitë federale dhe për të gjitha organizatat amerikane ku do të shqyrtohen të gjitha këto pika të shoqëruara me fakte dhe dokumentacion. Nuk mund të flitet në një anë për të drejtat e njeriut e në anën tjetër ta ofrosh çekun e ndihmës. To të dyja të shkojnë paralel. Kosova! Free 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 Kosova! Now
Tani kur flasim për të drejtat e njerëzit, duhet të flasim për të drejtat njerëzore në të rruzullin toksor. Dhe dje në Houston, femra që ishte në krye të lëvizjes demokratike për Kinë, e mbajti një dëshmi të përgjithshme dhe tha se të drejtat e njerëzit janë të njëjta si në Kinë ashtu edhe në Jugosllavi dhe Kosovë. Ne duhet të jemi unik dhe bashkë me juve sot janë biliona kinezë. Janë 200 antarë të Kongresit për të drejtat e njerëzit. Me juve sot është DioGuardi, kryetari i Ligës Qytetare Shqiptar-Amerikane. You are not alone. You are not alone. DioGuardi! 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 You all are blessed to have the leadership you do. You're blessed to have the family and the Nuk jeni vetëm. Jeni të bekuar që keni përkrahjen e leadershipit tuaj. Jeni të bekuar që keni komunitetin tuaj dhe vlerat që i përmban. Ne jemi të bekuar që ju kemi juve. Është e vërtet që ka pasur shumë gjak në rrugët e Prishtinës. Nuk do të lejojmë që duart e përgjakura të Miloševićit të arrijnë në xhepat e Washingtonit. Të përkujtojmë një porosi. Kongresi Amerikan është 1000% me ju. Në këtë situatë jemi së bashku jo vetëm për sot, jo vetëm për nesër, por derisa të ndrojë situata në kuptimin afatgjat. Zoti ju bekoft. Zoti i bekoft shqiptarët etnik në Jugosllavi. Në një fotografi që kemi pa në gazetën Iliria në 91-shin jeni së bashku me Dick Cheney, tashti nënkryetari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, atëherë ishte ministër i mbrojtjes. Çka do të thotë kjo fotografi? Çfarë keni pas me te atë kohë? Ishëm një vetë pasmë të shqiptarë, se neve shqiptarëve kudo që vishin senatorët, kongresmenat, politikanët amerikanë, ne ishëm të ftuar. Më shkuat i më morë pjesë dhe më të reguën ato në shka këshë mundësi administratës të asaj kohet Bushit, Clintonit, Masanina, se qka pëndohë në Kosovë. Edhe në pata rastin bashkë me Zotin Qeni thashtë se po shkelen drejtat në Kosovë, ju lutëm diçka të bëni. Edhe në atë moment a ishte sekretari i defense, dhe më sekretari i mbrojtjes. Qeshi pak tha, do të bojmi që është të mundën. Edhe kështu që më dha dorën dhe në atë moment të fotografum dhe një vetën shumë të mirë. Me kë tjetër prej figurave madhështore të Amerikës jeni takuar dhe i keni qa hallet e shqiptarëve? Me më ka qenë edhe është me të bëhet ka qenë miku i shqiptarëve Robert Dahl, cilin për sa herë u munum që bëhet president i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, një shqiptar të kena përkro. Kujtohet një herë ishte, sigurisht ka qenë ka 38-39, kishtit për më bon kandidat në Partinë Republikane kundra Bushit, dhe organizum një shqiptar dikun ja 10-15 vetë, cilët mujtë të japi komplimentin kështu pej zemrës djemve të malësis të gëzit atje që në një mund, ishte gjimgjema, aj që në për një katë se ishte miku i tina, dhe shku me bënëm një fushat ashtë madhe, që sot më kujtohet ishte një bore madhe, e këshin qitë venin aty për Bushin, se me votu Bushin, na e heqëshëm fotografi në Bushit, e heqët shumë dolit. Ata Sharif atë një hamshirit atë thënë, po që ka i një ju, thët, ju një ka prek një ligjin, ne them ne jem shqiptar, ne jemi për Robert Dolin. Thëm, e po, të jeni për Robert Dolin, thëtë, se heqni këtë fotografi në Bushit, na nuk kemi, na kemi qef me eliminu ato, zot mi pas ato. Kështu që thanë, nevo mujnë na mu burgos, po kërë morën dhe se jemi shqiptar, na falen. All these American flags, isn't that beautiful? These are the terrorists, so-called terrorists. Well, let me say, first of all, I'm very honored to be here. Very honored to be with my good friend,
Më lejoni të them para së gjithasht se jam i nderuar që jam këtu. Jam i nderuar që kam qenë tash një kohë të gjatë mik i Xhemës, DioGuardit dhe të tjerëve. Unë besoj në liri, besoj në të drejtat e njeriut dhe besoj që kjo të ndodh edhe në Kosovë. Nuk mund të lejohet që njerëzit të jenë të shtypur ose të mos gëzojnë të drejtat e tyre, kështu që pajtohem me ju kur thoni, lironi Kosovën, bëjeni tash. Nuk po ju premtoj, por mund të jem në Kosovë pas një muaji për të parë se çfarë mund të bëjmë. Dhe kur të shkoj atje, planifikoj të takohem me vëllezërit dhe motrat tuaja, ata të cilët janë të privuar nga liria, të cilët vazhdojnë të jenë të shtypur. Liria ka kapluar pothuajse mbar botën, pse Kosova të jetë përjashtim? Duhet të ketë liri edhe në Shqipëri si në mbar botën. There should be freedom in Kosovo. There should be freedom in Albania. There should be freedom everywhere in the world. And if I believe we're fortunate. Those of us who live here, Albanian Americans, wherever you Ne kemi fat që jeni këtu, pavarësisht se nga vini. Këtu është një vend demokratik, por do ju sigurojmë se do të ketë demokraci edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, dhe besoj se për këtë mund të bisedoj me kolegët e mi pa dallim përkatësie partijake, republikan apo demokrat, sepse ne besojmë në demokraci dhe ju besoni në demokraci. Do të kërkojmë nga qeveria që të marrë një qëndrim të rrep për të mbrojtur demokracinë dhe vlerat e demokracisë në mbar botën. Le të ndalim shtypjen, shkeljen e të drejtave të njeriut, të mbretëroj paqja kudo si në Amerikë. Let's stop the abuse of human rights. Let's stand up for freedom everywhere, just as we stand up for freedom in America. Thank you very much. We'll be on. Faleminderit shumë, do të jemi në anën tuaj. Për dytën herë, e kena përjetu shumë rënë dështimin e Rëbërdollit. Rëbërdolli e kena pas mek shqiptarve. Rëbërdolli ishte aj, e cili edhe dule e vija kuqe e Kosovës që mësë me prek Kosovën. I'm very happy to have this opportunity to Më vjen mirë që mu dha ky rast të them ca fjalë për mikun tim të mirë Sacir Gashi, dhe mendoj se ajo është një shembull i mirë për të gjithë shqiptarët se si duhet punuar për çështjen kombëtare. We need everybody now to help the national cause. Se kam qenë atje gati një vit te Gashi. Ka paguar për mua çmime shumë të larta, gati $10,000 ka paguar të më dërgojë në shkollën Berlitz, më të njohur në shkollë për mësimin e anglishtës, me paret veta, i kanë ndihmuar edhe disa shok më shumë, po kryesisht me paret veta me mbështetjen e tij kam qenë në atë shkollë dhe më kanë ndihmuar shumë që të filloj të mësoj anglishtën si duhet. Për Ademin, po të isha unë shkrimtar, kisha mi shkru një libër pa mbarim. Adem dhe moqin, nga kontaktet me ta, Adem dhe moqin më të vërtet
ai njeri ka meritat mëdha. Herën e parë këm kontaktu me një intervistë që e bënëm masi që dul për i burgët dhe aty për aty më la për shtypje të mëdha. Edhe ai filloi më ardha të herën e parë në vizitë dhe kështu është shumë interesant. Ai veti unë njeh shumë, i kishim dëgjuar në telefon. Dhe kështu që në pyetje tha, ka jetë thash unë në Pedernice. A Pedernice thash, Pedernice thash, Drnica Kuqe, ai tha Drnica Kuqe, unë thash Drnica Kuqe me vija zeza. Dhe kështu që fillum unë njeftu me Adem Demoqen dhe unë eftova thash, hajde bënë musafirin jam e disa ditë këtu. Dhe ai ma pranoi atë ftesën teme dhe kështu vazhdum. Me Adem Demoqen kena shkue, kena shëtit, Adem Demoqen kishte një qëllim kryesor që me njoftë të tonë shqiptarët e Amerikës. Ai kishte dëshirë me njoftë dhe shqiptarët e mëshëm të Amerikës, po edhe këta të ritë. Me Adem Demoqen kena mësu shumë gjona. Unë personalisht thëmë, kom mësu shumë për tina. Ai është ka një disiplinë, vetë disiplinë në vetë. Por ajo ma kryesorja, se ku ishëm me Adem Demoqen, me amin në tina në ofqershin dyrët e Kongresit të Senatët, sa i kishte emën të madhë. Më kujtuat një herë, deri atëherë asë kush për Kosovës nuk ka pas mujtë më arri në një nivel të madhë aty, se kuna që ishte ai Eagle Burger, sekretari shtetënor i Amerikës, kështu që në mjet ligës qytetare shqiptare e organizuam atë vizitë. Edhe më kujtohet se kuna sot. Kur shkuam atje, të njëjtën kohë kishim pas lënë një partakimi në atë kohë, tash nuk e di cili vit do të më kanë. Më kanë dhënë kanë 90 më kanë 92. Edhe kështu që ishte e koordinuar një vizitë dhe këtina ministrit të Jugosllavisë kush ka kanë ajo vëna visi ka pas seminarizë. Dhe kështu që për punë të Adem Demoqit ja shtyn vizitën atina. Edhe unë isha u vanova pak dhe shkova aty të dera peni ata po thonë po ata që kanë pas orarin e caktuar po më i gëbojnë. Ata dulën njëri sa jo zotni tha se sekretari tha është i procedur sa me Adem Demoqit. I kom dëgjue, megjithëse serbishtin e kom harru, për paka shumë i mashave që e ka tha, e pas kom hup, tha në Kosovën, qoftë se është Adem Demoqi me jo bërgën. Dhe kështu që Adem Demoqi dhe DioGuardi kam bizedue mu, dikon ka 4-5 minuta, pa ndërprej në zyrën e tina. Vetëm për çështjen shqiptare. Dhe kështu që fillun dyrt më hap. Adem Demoqi ka shkaj që u hapshin dyrt, se ishëm me ballë qelë. Unë do të ndalem vetëm te problemi i demokracisë. I will address only the issue of democracy në Kosovë. In Kosovo, sepse demokracia është e drejtë e njeriut sipas standardeve moderne. Because the democracy is a human rights belonging according to all internationally accepted standards. Dhe po ashtu kësaj demokracie në janar të këtij viti shqiptarët i brohoritën dhe për këtë paguan me kokë. To this democracy, the Albanians in Yugoslavia chanted at the beginning of this year, but the price was their lives. Por shqiptarët janë të vendosur që vetëm me demokraci dhe me mjete paqësore mund të zgjidhet problemi i Kosovës. Nevertheless, Albanians are committed that only the democracy and democratic means will bring about a resolution of the Albanian issue. Po ashtu, edhe vetmja mundësi është që të hapet dialogu në mes të zyrtarëve dhe përfaqësuesve të gjitha palëve të interesuara në Kosovë. The only way of going ahead with democratic movements is a dialogue which would take as partners, besides the authorities, the alternative political organizations in Kosovo, such as ourselves. Po ashtu, shqiptarët insistojnë që krahas demokracisë ta kenë edhe autonominë dhe pavarësinë e vet në kuadër të Federatës Jugoslave. Kam kënaqësinë që në këtë institucion të lartë I have the pleasure that this highly esteemed institution që simbolizon shembullin e demokracisë parlamentare, that symbolizes the best of parliamentary democracy dhe të drejtësisë planetare, and of planetary justice, të paraqesë disa të dhëna, to present some facts and data,
mbi terrorin 10 vjeçar të Serbisë mbi popullin shqiptar. About the 10-year-old terror of the Serbian authorities over the Albanians in Kosovo. Tekstin tim do ta lexoj bashkëpunëtori im. Years of state violence. Honorable ladies and gentlemen, the historical memory of the Albanian people is full of old wounds, as well as... Të nderuar zonja dhe zotrin, memoria historike e shqiptarëve është përplot vragë të vjetra e të reja. Në historinë tonë ka periudha të cilat i quajmë tragjike, e në mesin e tyre, një që është më tragjikja është dekada e fundit e cila do të mbahet mend gjatë. Edhe para kësaj here ne kemi përjetuar forma të dhunës nga regjimi totalitar komunist, por format e dhunës që kemi përjetuar gjatë kësaj dekade janë të larmishme dhe shumë brutale. Që 10 vjet ne kemi jetuar në një gjendje të jashtëzakonshme, e cila është përsëritur 3 herë dhe e cila është mbajtur gjallë nga mjete, metoda e instrumente të sofistikuara. Këto ishin vitet e agresionit mizor kundër të drejtave elementare të individëve, familjeve dhe shqiptarëve në përgjithësi në Jugosllavi. Gjatë 10 vjetëve të fundit, regjimi ka privuar nga e drejta për jetë më shumë se 100 shqiptar, përfshirë të rinj e të vjetër të cilët nuk mundën as të varrosen lirisht. Madje as lule nuk mund të veshin të varret e tyre, e as që varret e tyre të skalitën ose të shkruhen. Disa qindra veta ishin plagosur nga armë zjarri, derisa vetëm në janar dhe shkurt të këtij viti 224 të rinj e fëmijë ishin plagosur. Disa shqiptar janë gjetur të vdekur pranë rrugëve, ca të fundosur në përlumenj, disa të dërguar familjeve në për arkivole me shpjegimin se kishin bërë vetvrasje, duke u varur ose duke kërcyer nga dritaret e burgut. Disa nuk janë gjetur kurrë. Shumë të rinj që kanë ikur nga agresioni janë strehuar në shumë vende të Evropës perëndimore dhe në Turqi. Disa qindra më shumë janë mbajtur në izolim në përburgjet në Serbi, ku janë keq trajtuar fizikisht dhe psikikisht, pa të drejtë mbrojtjeje e pa të drejtë vizite nga familjet e tyre. Sipas të dhënave zyrtare, deri në vitin 1989, vetëm në Kosovë, policia ka pasur në duart e veta 584.373 shqiptarë, mira nga të cilët janë dënuar. Një pasqyrë e qartë, dimensioneve tragjike nga regjimi ndaj shqiptarëve do të formohej, po që se i shtojmë këtij numri shqiptarëve të shtypur në Maqedoni, në Maltëzi, si dhe në armatën jugoslave dhe në Kosovë, pas vitit 1989. Në vend të prodhimit të mirave materiale, për 10 vjet Kosova ka prodhuar të burgosur politik shqiptar, të cilët i mbushën burgjet jugoslave, kushtet jetësore, të cilat paraqesin një tragjedi tjetër, edhe pse të cilat mund të përballohen më lehtë se procedurat parapraket e paraburgimit, të cilat zgjasin deri në 9 muaj. Të nderuar zonja dhe zotrin, Zoti ende nuk është kujdesur për shqiptarët, por kur intelektualët kërkuan të dëgjohen nga një institucion kaq i lartë, me fuqinë e tij morale planetare, mund të shpresojmë se më në fund Zoti i plotfuqishëm do të na shohë me dashuri. Qoftë ashtu. Faleminderit për vëmendje. Këto që u dëshmuan këtu në Senatin Amerikan, veprimtarja të drejtave të njeriut Eva Bradley, gjatë vizitës që i bëri Kosovës në korrik të 90-s, i përjetoi në lëkurë të vet. America is a democracy, but things are different here. Those are the words of the Serbian security... Amerika është një vend demokratik, por gjërat këtu janë pak më ndryshe. Këto ishin fjalët e një polici sërb, të cilat mi tha pasi u arrestova para ndërtesës së kuvendit të Kosovës. Fatkeqësisht nuk mund të thuhet se u than fjalë të tjera të vërteta si këto. Dhe këto ishin fjalët e vetme të vërteta që folën serbët atë ditë në Prishtinë. E vërteta për Kosovën është se kosovarët janë paqësor. Ata kërkuan të drejtë autonomie, barazi, kanë kërkuar që të mos torturohen, që të mos vriten, që fëmijët e tyre të rriten me dashuri. Këto gjëra duhet i kërkojmë të sigurohen nga qeveria dhe Kongresi Amerikan. Nëse do të ketë gjakderdhje në Kosovë, përgjegjësinë direkte për këtë e mban qeveria e Serbisë.
Prof Kosova. USA! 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 Edhe ishte çudi se këtë shqiptar të asaj kohe. Me të navisët të tjera nuk shkuan në asnjë vend tjetër, por vetëm Amerikën e zërin. Mas 8 muaj ditë që më rinë në New York, e hapa restorajin e parë, hiç larg jo për Kombëve të Bashkuara dhe javova emrin Drenica. Ai ishte nostalgjia ime, po ai emrin tani ishte e qëllum për arsye se i tuvova të tonë shqiptarë vishin ku e pashin në të pyrën Drenica, kush o këtë, edhe unë njoftëm. Ai ishte njëri prej të parëve që kishte ndihmuar kauzën kombëtare të shqiptarëve. Por më thonë të vërtetën në kur s'kum pas një pretendim që të bëna milioner, po dikur tani të vazhdua ato të mhin kokë, unë e kisha këtë qëllimin kryesor se çështi të bëj shqiptarët dhe t'i bëjmë, t'i nxamë meq Kosovës, duke ditë se Kosova është e okupuar. Zoti Gashi është njëri i cili e ka shpenzuar, e ka shkri krejt pasurinë e vetë për Kosovën dhe tash nuk kërkon asgjë për veten e vet. Kështu që në filles e kena pas shumë zërë me bindë një Amerikan, se ishtë propaganda fort, ata theshin se i kanë të drejtë, por neve nuk po shumë kërë. Me fjallë tjera, çdo shqiptari i Amerikës ka marrë pjesë, ka kontribu asa ka pas mundësi. Të përkujtojmë një porosi. Kongresi Amerikan është 1000% me ju. Në këtë situatë jemi së bashku jo vetëm për sot, jo vetëm për nesër, por derisa të ndrojë situata në kuptimin afatgjat. Zoti ju bekoft. Zoti i bekoft shqiptarët etnik në Jugosllavi. Me të vërtetë ka qenë miku i shqiptarëve, Robert Dahl, cilin për sa herë u mundom që bëhet presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ne shqiptarët e kena prekro. Që sot më kujtohet, ishte një borë e madhe, e këshin qitë vendin aty për Bushin, se me votu Bushin, na e heqëshëm fotografinë në Bushit, e heqëshëm Dollit. Ata Sharif atë, New Hampshire atë thënë, po çka jeni ju thot? Ju jeni ka prek një ligjin. Ne them ne jemi shqiptar, ne jemi për Robert Dollin. Thëm e po të jeni për Robert Dollin, thot po mos e heqni këtë fotografinë në Bushit. No, na nuk kemi na kem qef me eliminu ato, s'do të mi pas ato. Kështu që thanë nivo mujna mu burgos, po kur e morën vesh se jemi shqiptar, na falen. Thank you very much. Faleminderit shumë, do të jemi në anën tuaj. Të ne këtu në Kosovë shpesh bëhet fjalë se është dashur të bleni kongresmenët, senatorët, njerëz që kanë punue. Si qëndron e vërteta? O zoti man, në Amerikë luan rolin kryesor dhe parja. Më të vërtet, aja lejohet edhe me Konstitutën e Amerikës. Ato janë shpenzimet të cilët
I duhet me dhënë me kontribut, domethënë, nuk është në aty neve parë që i kena dhënë, nuk i kena dhënë vetëm po i kena dhënë si qytetarë të Amerikës. Se për shembull ne zgjedhëm një Congressman në atë vendin ku jetojmë na që ai do të lufton edhe për drejtat tona, edhe në Amerikë, po edhe për drejtat tona për ardhmë për kavimi. Kështu që aja lejuhet ne edhe mësuam atë rregullat edhe që ashtu vazhdum. Më të vërtet është shpesher këtu, edhe atje folët se DioGuardi ja ka marrë pare, ja ka hongër pare. Po, unë me DioGuardin më i të regaj edhe sigurisht edhe për ato të ja që më pyet, më i të regaj kështu bjendërmen, baba im, theke se ishte do Abrasht Gjakovës, atër kur kanë shqit Jergona. Edhe ata bisedeshin një udhë, më kujtuhet si thmi, theke, e kam një punëtor, theke që mi bën dam, dikun ka $3, po thoj, mi ndite. Por kërë marrë lapcën e shikaj atje, mi bjen 50 ndite. Congresswoman Bentley. I do have a couple of questions, Mr. Chairman. Mr. DioGuardi made some very strong statements, and I must say that I do not believe that there have been any threats against Kam disa pyetje, zoti kryesues. Zoti DioGuardi bëri disa deklarime të forta. Unë nuk besoj se ka pasur kërcënime ndaj jetës së atyre që kanë ardhur nga Kosova. E di se ka këtu njerëz edhe nga FBI-a dhe i kam pyetur personalisht për një gjë të tillë. Ju e përmendët edhe përplasje në mes të komunizmit dhe demokracisë. Si mund të jetë diçka e tillë e vërtet kur komunizmi është në rënje e sipër dhe pse për shembull në kohën e Titos njerëzit kishin kushte më të mira? A i duke më pyetur mua? Po, juve ju pyeta. Unë po flasë për Serbin, e jo për Slovenin, as Kroacin, as Bosnien. Mr. DioGuardi, I ask you a specific question. And that question concerned the rise. A doni të thoni se në regjimin e Titos kur komunizmi ishte në fuqi, kushtet ishin më të mira? Right. Very good. And this problem is now rising. I'm asking you, were the conditions under Tito better? Since that is when communists really reigned. Let me say this. I didn't spend much time studying. Më lejoni të them, nuk jam marrë shumë me studim në kohës së Titos, por kam studiuar Thomas Henryn, Thomas Paine e të tjerë. Zoti kryesues, a mund të kërkonin nga të dy palët që të përmbahen nga duar trokitjet që të mund të vazhdojmë? Mund të them se kohëve të fundit kam shpenzuar mjaft kohë për ta kuptuar Miloševićin dhe kam biseduar edhe me serb të tjerë që janë shumë konstruktiv. Dhe nëse Miloševići vazhdon me të veten, do t'i hudh në ujë të arriturat e deri tashme të Serbisë. His great republic and the undoing of Yugoslavia if he persists. That, I'm sorry, communism none of us support. But you made a statement about communism, that this was communism versus democracy. Komunizmin asnjëri prej nesh nuk e përkra, por ti e bëre një deklarim të tillë dhe e përmende edhe fjalën apartheid. But this problem seems to be on the rise, and I'm just saying, I'm asking about the comparison, and you can't answer. Let me ask you a couple of other questions. You call this apartheid. A s'është e vërtet se ekziston një universitet në Prishtinë i cili është themeluar enkas për shqiptar? Do they have that in South Africa? No, but you know what they're doing now at that university? They put out the students, they can't. A e dini se çka ka ndodhur tash me atë universitet? Studentët janë të larguar prej aty, nuk lejohen në kompleksin universitar konvikte. Kam një pyetje tjetër. A nuk është e vërtet se ata kanë një radiostacion të vetin? A e kanë një të tillë në Afrikën e Jugut? Më lejon të shpjegoj. Keni dhënë disa deklarime nxitëse. Dëgjoni, Miloševići ka pasur shumë deklarime nxitëse kundër shqiptarëve. Dikush duhet të ngritet dhe të mbrojë njerëzit e shtypur. Andaj jemi mbledhur këtu në Kongres që të diskutojmë dhe të dalim në ndihmë të shtypurve për fshirë dhe Kosovën. Nëse jeni dëshmitar i diçkafit, duhet të jeni shumë i saktë edhe pse jeni një lobist i paguar.
Unë jam shqiptar etnik dhe presidenti Ligës Qytetare Shqiptaro-Amerikane dhe i fondacionit të saj. Kjo është e tëra, zotri kryesues, s'kam më pyetje. Chair would like to thank Congressman DioGuardi. May I respond, please, to... Of course. Okay. I would like to say this. I don't indict the Serbian people. I don't question Congressman Bentley's... Do të doja të them edhe këtë. Unë nuk e akuzoj popullin sërb. Zonja Delić është krenare për përkatësinë e saj etnike serbe. Edhe unë jam krenar për përkatësinë time shqiptare. Dëshiroj të shoh liri, dashurinë mes të njerëzve kudo. Edhe kushtetuta e Jugosllavisë thotë se grupet etnike duhet të trajtohen njësoj, por shqiptarët nuk janë duke u trajtuar sikurse grupet tjera, dhe kjo është kryesorja për çka po bisedojmë, dhe është e vërtetë se komunizmi që është në rënje në Sloveni, Kroaci, nuk po duket se po perëndon në Serbi. Ne të gjithë mund të punojmë së bashku. Poenta është të diskutojmë. Unë do të bisedoja me Miloševićin, por ai nuk do të bisedonte me mua. Por pse të mos takohemi ju dhe unë për të gjetur zërat e arsyeshëm nga të dyja palët dhe për të kontribuar për arritjen e barazisë për të gjithë në Jugosllavi. Kjo është udha e Zotit. Nëse dëshiron për të biseduar, nuk vihet në takim dhe t'i hedhësh benzin zjarit, ashtu siç u shpreh zoti DioGuardi. Nuk kam komente tjera. Shpresoj se s'kam vepruar ashtu, megjithatë faleminderit. Mr. Chairman, Congressman Gilman, I just want to comment that we appreciate Faleminderit zotit DioGuardi. Congressman DioGuardi's efforts not only Çmojmë shumë përpjekjet e DioGuardit, jo vetëm tash, por edhe në të kaluarën dhe luftën e tij për të drejtat e njerëzit, pavarësisht se ku shkelin ato. Në Shqipëri, në Jugosllavi, në lindjet e mesme, Irland apo Gjetiu. Ai gjithmonë i ka mbrojtur fuqishëm këto parime dhe jemi mirënjohës për këtë. Ju falenderit, zoti DioGuardi. Në Amerikë duhet me ditë se parja është shumë e rëndësishme. Dhe shqiptarët kanë kontribu. Tani jemi edhe në shtetet amerikanë, jemi na lejuar atje me kontribu për senator, për kongresmenin ton, për senatorin ton, dhe kështu që në atë mënyrë na i shfrytëzojmë edhe për drejtat tona, për rregullat tona në Amerikë, por edhe për Kosovën dashurën tonë. So, without further ado, let me bring up my good friend. Pas gjatur shumë, më lejoni të ftoj mikun tim dhe tuajin, kongresmenin John Rowland, një republikan i mirë dhe një amerikan i madh. My friends, my friends, we've all witnessed the changes that have taken place in Eastern Europe. Miq të mi, të gjithë jemi dëshmitarë të ndryshimeve në Evropën juglindore. Le të sigurohemi se e njëjta gjë do të ndodhë edhe në Shqipëri. Le të sigurohemi se forcat demokratike janë mjaft të forta që njerëzit të jenë të lirë. Siç ka thënë presidenti, e drejta e vetë qeverisjes është e drejtë e çdo kombi. Nëse një gjë e tillë vlen për Serbinë, duhet të vlej edhe për Kosovën. Mendoj që ka ardhur koha që administrata të merret me krizën që po ndodh në Kosovë. Nuk mund të rrim pa bërë asgjë derisa vrejmë lullëzimin e demokracisë në Gjermaninë Lindore, Çekoslovaki, Hungari e vendet e tjera, e në anën tjetër të mos dimë se çfarë po ndodh në Kosovë. Dua që të gjithë ju të dini se mbështes, ashtu si edhe shumë kolegë të mi, thirrjen e Kosovës për vetëvendosje. Do të bëj çmos që të nxisim presidentin të shohë se çfarë po ndodh në Serbi, në të vërtetë në gjithë Jugosllavinë.
Yugoslavia. His name is Claiborne Pell. He has stood tall. Quhet Cloyes Pell, ka mbrojtur vlerat e lirisë dhe demokracisë kudo dhe tani është për krahas yni i madh. Është kryesuesi i Komitetit për Marrëdhënie me Jashtë në Senat. Është njeri i madh. E mbështesim 100%. Brohurisim Pell. Është ftuar të kthehet në Senat, prandaj t'i japim rast. Thank you, Joe, for that introduction. I just wanted to come here to say Faleminderit Gjo për këtë prezantim. Desha të vi këtu për të thënë se ndaj me ju mendimet dhe shpreh mos pajtimin me abuzimin e prindërve dhe të afërmve tuaj në Kosovë. Shpresoj se do të mbështesim vendin tuaj. U dëshiroj çdo të mirë. Keni shumë miq në Kongres, në SBA dhe Amerika është mirënjohëse që jeni Amerikan dhe që jeni këtu. Ne i bashkunojmë me ju dhe jam i lumtur për këtë. Zoti u bekoft të gjithëve, faleminderit. Kemi edhe një mjek tjetër të madh, Congressmanin Ben Gilman. Kjo është dita jonë. Me lejoni të them edhe këtë. Ai e kuptoi se mlidhemi sot vetëm një orë më parë dhe ja erdhi. Kjo dëshmon zemrën që ka ky njeri për liri dhe demokraci dhe e di se ju do, e di se më do. Ne për herë e përqafojmë njëri tjetrin. Ai e do Amerikën dhe më besoni se asgjë s'mund ta ndalte Ben Gilmanin që të vi sot këtu. Vetëm ta shihni orarin e tij për sot. Kongresmeni Gilman duhet të kthehet, e presin shumë punë. Ai do të kthehet nga këtu me një zgjidhje për çka do që ne kemi nevojë. Andaj dua të dëgjoni ca fjalë nga miku i madh, Kongresmeni Ben Gilman. Thank you, Joe. It's great being here with all of you, and you're in an important place right across from the White House. Faleminderit Gjo, është kënaqësi që jam me të gjithë ju. Jemi në një vend të rëndësishëm pranë Senatit. Shpresoj se po dëgjojnë sepse kjo është një çështje e rëndësishme për ju dhe për ne, për të gjithë paqdashtit në përbot. Jo, nuk do të mund të zgjidhni një përkrahas më të mirë se ish kongresisti DioGuardi. Ende është në mendjet tona. Kongresisti DioGuardi lufton për gjërat që u duhen juve, pra për të drejtat e njerëzve në botë. Gjo, vetëm vazhdo me këto përpjekje. Ne duhet të ndihmojmë këtyre njerëzve që janë shtypur shumë gjatë. Dua të sigurojmë se do të vazhdojmë të luftojmë për liri, për Kosovën, për shqiptarët, kudo. Unë për thëmë edhe njëherë. Shqiptarët e Amerikës meritojnë se kanë kontribue e kanë informue mas pari popullin Amerikan, administratën Amerikane, senatarët, kongresmene dhe qëllimi juon ishte kryesor që t'i lajmërojmi miqt që i këshëm zonë se çka pëndohën Kosovë. Edhe aja ishte ma kryesore edhe për para se këshëm dëshira jonë ishte kryesore që t'ja bojmi ditë për ditë kanë mikë Kosovës. Në periudhën kur filloi lufta, çfarë keni bërë ju shqiptarët e Amerikës për ta ndihmuar luftën dhe çështjen shqiptare në Kosovë në atë kohë? Unë më thënë vërtetën, kur tham atje, masi që u formuan atë në ndek të Lidhjes Demokratike, unë i kisha do këntohë të këna me dronicën tëme. Por unë i shkreti zguzesha ba shumë ullëshuse të isha për ma shërsherin dhe kështmene. Por në gjithmonë i këm pas dhe parandinje se dronica një ditë do të ngrihet dhe do të jep anë mikut ato që mëriton. Dhe aja ndodhi. Të përpiqesh, të angazhohesh, të luftojsh për liri është detyrë njerëzore. Të përpiqesh për liri nënkupton të përpiqesh për liri dhe për drejtat e njeriut si individ, por edhe për drejtat
dhe lirinë e komit. Se pa lirinë e komit, as pjesëtarët e komit nuk mund ta kenë, as nuk mund ta gëzojnë lirinë. UÇK-ja kur dulin, fillun me jadhon një emën se këta janë terrorista, po na bënëm një punë të madhe. Edhe shkum, si sot më kujtuhet ai Gell Barti, bili bashkë në të kuvendin aty në kongres, s'di që shpota rastin në hina mrena dhe isha njëri i parë që e mora vesh aty kur u hjek emni se s'jon terrorista po janë luftar dhe ata luftojnë për demokraci, luftojnë tamon për drejta të veta, luftojnë këtë me sukuna Amerikanë që kanë shliru vend. Edhe aty unë u gëzova shumë dhe më njëra në rëndëmenda dhe fillum me përkra UÇK-n e kanë përkra edhe politikisht edhe materialisht. Edhe me njerëz, sigurisht. Ma vonë edhe me njerëz kanë ashtu. Jo din atë batalion. Por Atlantiku. Aty për UÇK-n më i dhon kredit më shumë të Dino Asanaj, i cili edhe për para lidhës demokratike, para formimit të lidhës demokratike, edhe kur ishëm kur vike kanë herë në atë lidhën qytetare shqiptare, se kë o shqiptar, s'ka tjetër opcion vetëm lufta. Edhe ka një herë i në zonë shapak të shëmër, e dinë për këdolë më një herë të rëgo. Dikur tani, neve të tanëve, u bindëm se pa luft nuk ka liri. A kanë ndihmuar të gjithë shqiptarët e Amerikës? Më thonë të vërtetën, kanë ndihmu. Po ka pos, fatkeqësisht, edhe asë njerëz, që për të mundazi, jo që në kanë ndihmu, po edhe në kanë pengu. Shpresoj numri vogël. Numri vogël, më sigur. Jam shumë i gëzuar të mblidhem me yve këtu, yve kosovarët, të bashkohemi si shqiptarë për gjithë të mirën e lirinë e Kosovës. Kosova vetëm një gjë do. Do gjë që të punojë e të përgjegjësinë e kësaj që ka, edhe po të ishën serbët të zgjuarë, ti merrin shqiptarët e Kosovës me gjithat entuziazëm që tregoni këtu, të tregojnë edhe për në vendin e tyre, të bëhet ai vend edhe Kosova të ketë përgjegjësinë e saj, edhe ata që janë atje të punojnë si gjithë shqiptarët në botë që punojnë për të mirën e përgjithësisë të Ballkanit. O Zot, o Perëndi, mbretëllor dhe ngushëllimtar, shpëtoje popullin tonë shqiptarë kosovar, forcoj ndërgjegjen tani dhe për herë dhe në jetën të jetëve. Amin. Koha do të dëshmoj se pas kësaj lutjeje të atë Lionilit, Zoti u mëshirua dhe i shpërblej edhe përpjekjet e tjera të shqiptarëve kudo që ishin e sidomos të këtyre në Amerikë. Ne bënëm shumë punë që përmarë të këna e tegja. Më kujtohet se këna sad, kishëm disa privilegje që i dishëm disa gjana atë Amerikë se dhe kur për dhe mëra dhe bumja. Shtu që i morëm dhe farë lajme shashtu në me të shesnive që ka që ora bumja bjenë dhe s'kem kur për rrugë dalje të të. Më thonë të vërtet në këmë shku të TV aty në Romën temë dhe kërë këmë po bumën gëzim matë malë njëtën temës këmë pasë. Por tani masan lena kur i pa shkallonat e njerëzve të vujtën për krenar u mërzita shumë. Dhe thash, mirë po, momentalisht në raj situatat, sëllët këtë bota e të regun se kushin shqiptartë, me ata shqiptartë Kosovës, më të vërtet na shqiptartë Amerikës jenë amburë, kanë qëndru bërnisht, se ishte një luft më e pa barabart, ishte gjenosid, na vran, na sakatu, na masakrun, po më në fund punit se arritën ato që e kam pas në rëmë. A kishi frikë se nuk do të kthehen më gjitha e populatë që detyru të dëbohet, të largohet nga Kosova? E kishëm një frikë në filles, po masani në mënyrën në shkum i organizum demonstratat, e shkëshëm në përvendet ku dufke me koordinime, me kontakte, ata në të regun se mos keni kasa vetë se shpejt kanë më këthy në vendet e vetë. Dhe si e përjetu do të tash këthimin dhe përfundimin e luftës? Këthimin
Kthim për më nëni? Kthimin e kosovarëve në përvatrat. Kthimin e kosovarëve e kom përjetue edhe me një krenarit madhe. Për shembull, disa kosovarë që erdhen atje, ata kishin drejten për munalë dhe në Amerikë. Po kur nisi mu hatu edhe hipën NATO hipin Kosovë, ata dëshirë aty nishin për më këthuju dhe i thanë Amerikës. Shika Amerikë. O respektojmi, Amerika është demokratik, po për neve është Kosova më e rëndësishme se kërkush dhe dëshirojmë që të kthehemi në vendin tonë. Kanë shkru gazetet, kanë komentu njerëz politikan, njerëz të shkencëtarë se thotë një popull shqiptar mësum diçka se këtë bota në Amerikë anë rënë, mos si që dini edhe vetë e sakrifikojnë edhe jetën në mënyrat ndryshme për Meksikës, për Kanadë, dhe se dikush edhe humbi jetën vetëm për më arë në Amerikë. Kurse shqiptarët i thanë, ju faleminderit që na keni për krahati tash, po për neve Kosova është Amerikë. Refugjatët u kthyen në Kosovë, por jo edhe veprimtarët tashmë të regjur të kauzës kombëtare shqiptare, antar të Ligës Qytetare Shqiptaro-Amerikane. Me të shpërthyer të konfliktit në Maqedoni, sërish ndezën motorët dhe vunë në lëvizje gjithë mekanizmat e mundshëm, duke shfrytzuar në radhë të parë miq të dëshmuar. You know, my friends, I've been in Congress for 13 years now. And of all the work I've done in Congress, Si që dini, miq të mi, në Kongres jam që 13 vjetë, dhe nga tërë puna që kam bërë në Kongres, puna më domethënëse dhe që më jep kënaqësi është ajo që kam bërë me shqiptarët. E di se jemi këtu të flasim për Maqedoninë, por dua të them se do të vazhdoj të punoj e nuk do të ndalem kur deri të shoh një Kosovë të lirë e demokratike. you know, I was one of the congressmen. Unë isha njëri prej kongresmenve që bindën presidentin Clinton të bombardoj Beogradin. Andaj ndjejmë mungesën e presidentit Clinton sepse ai i do dhe i kupton shqiptarët. And the rights of Albanians were being abused. Të drejtat e shqiptarëve shkileshin dhe në përkëmbeshin në Kosovë, ndërsa sot të drejtat e shqiptarëve po shkilen në Maqedoni. And the way I was proud to say, Po në atë mënyrë që isha krenar të thoja se shqiptarët e Kosovës nuk janë qytetarë të rendit të dytë, pse shqiptarët e Maqedonisë duhet të trajtohen si qytetarë të rendit të dytë? Albanians cannot be treated as second-class citizens in Macedonia. Të nderur bashkëdhetar, në këtë vend jemi mbledhur shumë herë deri më tash, me një qëllim të përbashkët për t'i kërkuar të drejtat tona kombëtare, të mohura nga ata që kanë vepruar gjatë tërë historisë kundër nesh. Jemi të burë edhe sot këtu për të protestuar kundër diskriminimit të shqiptarëve nga regjimi slavo-maqedones dhe që është më rëndësi. Jemi të burë këtu për të përkrahur luftën ushtrisë lirëtare kombëtare që ka marrë armë për të luftuar për idealin e shenjtë të lirisë. Siç dihet, shqiptarët në Maqedoni, në trojet e tyre etnike, u diskriminuan në mënyrë të veçantë edhe nga Jugosllavia komuniste. Diskriminimi i shqiptarëve nuk pushoi edhe pasi Maqedonia fitoi përmirësinë. Pjeshtrat e qeverisë maqedones morën fund me daljen në skenë të ushtrisë lirëtare kombëtare
e cila është vendosur të luftoj deri në fitoren përfundimtare. Pra me ju është Drenica, me ju është Kosova, me ju njën të gjithë ata që e dojnë kombin dhe lirin. Kosova nuk ju harën, Kosova ju kujtën për ndimin që i keni dhënë asaj në ditët më të vërteta të historisë. Baba im Abresh, un jam krana që jam shqiptar, and I always say, mos keni frika se ke shumë shok në Amerikë edhe shumë miq në Washington. Më thonë vërtetën, jo vetëm unë, po këtë shqiptarët e këtana trojeve kuzinën. Me emnin Kosovë jënë quë në mëngjes. Me emnin Kosovë kanë shëtit rrugës. Me emnin Kosovë kanë punu. Me emnin Kosovë jënë këthy prapë. Dhe gjithmonë e kanë pas ndërmen mendjen në Amerikë e shpirtin në Kosovë. Ndonë se i përvluar nga mali për vendlindje në fshatin Vojnik, megjithatë vizitën e parë dhe nderimin Gashi ja bëri atyre që e hapën rrugën ardhjes së sërishme të tij në Kosovë, familjes Jashari. Sot, para varrit tënd, o i madhi Adem Jashari, përkullëm me respektin më të madh që mund të bëhet vetëm një heroj kombëtar siç ishe ti. Të qofti lehtë dheu i Drenicës martire. Në emër kompleksit për kujtimuar, Adem Jashari në Krakas, juve, zoti Sacir Gashi, këtë monografi të familjes Jasharëve ju dhurojmë si veprimtar i shquar i kauzës tonë kombëtare. Faleminderit shumë, ju rritë ndera, mburëm, lavdiu që ob dëshmorëve, dhe njëtën kohë dhe në kushtimet të shpehit jotë, ato i kom do bashkë me juve, në emën këtë diasporës amerikane, u shpejnë kushtimet dhe këtë shqiptarët Amerikës mburëm me komandantën lezëdar, Adem Jasharin, me Hamzin, me shok tjerë, me këtë ata si jenë të leju për lirin e Kosovës. Dhe sipas jush, zoti Gashi megjithatë ka lënë gjurmë në historinë tonë më të re dhe në realizim në çështjes sonë kombëtare këtë që kemi sot. Po, gjurmët e punës së Gashit edhe veprimtarisë së Gashit ende nuk janë të dukshme, sepse sot po merren shqiptarët me disa punë të dorës dytë, të dorës tretë, të tjera, ende nuk është studiuar mirë sa duhet kontributi i shqiptarëve të Amerikës. Në atë kontribut Gashi gjithmonë ka qenë në qendrin e asaj pune, po kur një herë nuk është shty që të spikat vetveten e vet, po vetëm i ka shty ngjarjet, i ka shty zhvillimet, prandaj po them është pika e burrit, pika e djalit, tamam një djalë drenicak, një djalë kosovar që se ka kush. Zoti Gashi, për fund, cila do të ishte porosia e një bashkëdhetari nga diaspora e largët, do të thonë nga Amerika, për popullin tonë në Kosovë aktualisht? Më të vërtet, ishte, unë i porosis shqiptarët e Kosovës, që të lidhen dhe të bëhen sinxhir, e të përkrahin njëri tjetrin, të respektojnë dëshmorët, të respektojnë luftën cilën Kosova ka dhënë sakrificat mëdha, e tash këtu mvaret këtë për neve si të rujmi, e të koordinujmi me njëri tjetrit, e të ndihmojmë njëri tjetrin si tash më para, dhe bëhem sinxhir, u garantoj se tëna dëshirat kanë më plotësuar nëse lidhet që i kemi lidhet në vete dhe respektojmë dhe e dojmë njëri tjetrin, do të mu kriju një dashuri, një respekt. Partit politike, ata janë parti politike se gjithë bota, ne do të mësohem pluralizëm, do të mësohem se unë do të kam mendim tjetër, po në tavolinë mund të rrimi, mund të bisedojmë, kur mos pyetja e kombit të lidhen të gjithë bashkë, dhe të koordinojmë, garanti që shpejti e morëm në pambarësitë. Do të ndihmon ju nga Amerika në këtë drejtim? Neve kur se të pushojmë në oj. Ne edhe masit pambarësohet Kosova, ne kemë nevojë për miq.
kem nevoj për ekonominë, me zhvillu ekonominë e Kosovës. Unë besoj se edhe shqiptar, po edhe amerikanë jemi në gjendje derisa stabilizohet pak situata këtu që kanë më ardhur me investuar në Kosovën. Faleminderit shumë.